Pasi mbrëmë, Maqedonia e Veriut të mbylli ciklin e ndeshjeve të tetorit në kuadër të Ligës së Kombeve, tashmë vëmendja në futbolin vendor do të përqendrohet edhe tek ndeshjet e Ligës së Parë, që këtë fundjavë vjen me ndeshjet e Xhiros së Nëntë. Ndeshja midis Vardarit dhe Shkëndijës do të marrë gjithë vëmendjen në kësaj jave. Skuadra tetovare këtë edicion është dukshëm kundërshtar më i fortë se Vardari. Megjithatë, një gjë të tillë djemtë Ernest Gjokës do duhet ta dëshmojnë edhe në fushën e blerë në arenën Todor Proeski. Ndeshja në fjalë në program është ditën e shtunë më 17 tetor me fillim në orën 14:30 minuta. Ndërkohë në po të njëjtën kohë të dielën do të zhvillohen edhe 5 takime të tjera. Shkupi që po bën mirë këtë edicion do të jetë mysafiri Akademia Pandevit. Herën e parë të këtij edicioni skuadra nga Çairi ishte rikthyer me pikë të plota pas fitores 2-0 ndaj Bellasicës. Fitoren si obligative e ka Renova e Bujar Islamit, që në Tetov do të mirëpres Pelisterin, Struga Trimlum do të jetë Nikoqiri Bellasicës. Ndërkohë edhe dy ndeshjet e fundit pritet të jenë shumë interesante, pasi në Kratov Sileksi do të ndajë mejdanin me Rabotniçkin, derisa në Veles Boreci do të mirëpres Makedonia Gjorçe Petrovin e Zhikica Tasevskit, që pas 8 xhirove të para me 16 pikë ndan pozitën e dytë në renditje bashkë me Shkupin. Kujtojmë se lider që kryeson tabelën është Shkëndija e Tetovës me 18 pikë të grumbulluara deri më tani.